Përshëndetje shikues të radio televizionit 21, përshëndetje shikues të emisionit Një Kafe me Labin. Sonte ju tham prej Bogës, të Luna Resort, ku jemi të vendosur e jemi akomoduar bashkë me ekipin e emisionit Një Kafe me Labin, ekipin e radio televizionit 21 dhe me musafirët të cilët fakt janë pjesë e kësaj nate të veçantë. Faleminderit Pavini Kafes për aromën e kafes që ma jep edhe këtu tek Luna Resort në Bogë, por edhe një falenderim shumë të madh për Prishtina tiketin, sepse unë udhëtoj bashkë me Prishtina tiketin kudo në për botë. Por edhe ju shqiptarët të cilët fakt dëshironi të shkoni në përvojane të ndryshme të Evropës, mos harroni biletat më të mira, më të lira t'i ka Prishtina tiketi. Por edhe ju që vini drejt vendlinjes, komoditetin e keni me GP Aviation Prishtina tiket. Faleminderit që jam pjesë e rrugtimit tam. Unë zakonisht tham faleminderit që jam falendërues gjithmonë ekipit stafit e emisionit Një Kafe me Labin. Por jam falendërues edhe tash tutje Arja Petrol. Faleminderit që është pjesë e udhëtimit tam. Sonte, kush janë mysafirët, këto momente e shohim bashkë, domethënë tek takimi jon tek Arja. U mbushëm me karburant edhe erdhëm drejt këtij vendi magjik, drejt këtij vendi mrekullueshëm, kur edhe sonte do të ketë një atmosferë edhe një rrethim bukur prej secilit prej mysafirëve. Kështu që qëndroni bashkë me ne, qëndroni bashkë me Një Kafe me Labin. Qa pi marë? Hajde, qa po do me marrë për bombonave? Dem prej këtën e gomave që më përqenjë. Shërës, të më do njësë një vitë. Qa, dhe këta pi marë me vete, shoku jonë. Po, këta për marrë me vetë, më do me ne. Që ka emnin kë? Ja lojna, është qukella. Qukella. është qukella. Që është ndalë qëto për mu? Jo me një regjim 30 ditor pa sheqer. Po qep shumë, unë pëlqej, po nuk vej me hongër. Jo, së mdhimët që ka shku koha e kasetave. Si jam konë shumë e CD-ave, ma shumë jam konë e kasetave. Unë e disheve. Kjo e s'ku një zoni, Kena mi ashtë i krytë pas më si vërë. shoqe. Dhe me ka për mërë vesh, jo si te. Dhe mos vaj shumë. Ja ka për krytë. Pa kjo shkoj vetëm i pagu. Po ba e gare. Të nejtë me gjakovar shumë, jena mësu edhe na me konë ekonomist. Oh, yeah. Sonte, unë jam Bogë, është kënaqësi e madhe kur ashtë ma tepër i kam 3 mikeshat mijat, por janë edhe mikeshat jujat, sonte të ftume këtu tek Luna Resort ku jemi duke e realizu Një Kafe me Labin. Unë edhe sonte jam bashkë me Lumin dhe me Taulantin në këtë ambient këtu tek Luna, është Shkenda, Vesa edhe Jona. Kënaqësi është që ju kam 3 javë sonte. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Labi, knatësi e jonë. A e keni përjetu na i herë qëta? Po më interesant. Qështu, bashkë? Na 3 bashka? Jo, s'është na ka ra Ama ndamas po. Po, ndamas po. Ndamas po. Ju ka ra me bo emision kështu ndamas me borë, me zjarë? Jo. Me pas pianën për para? Jo, bashkë kështu jo. Ti din me boksi. Po, sot është me donë veç ti e bën kështu i pa para kështushëm. Që shëpëtni me pianën dhe rishto. Jam shumë kurioze. Për me pru pianën dhe i këtu, atëra është maestru Lumin. Dëgjam, Lumi tha, kemi qenë gjatë sezonës verës.
kemi qenë bashkë me to, e kemi shti në pishinë. Mes pishinës, në Ulqin e kemi shti pianon. E kemi shti në plazh në rrë. E kemi shti në plazh, dhe me thonë zollë, tha, duhet piano e jame me provu dhe borës. Pas ka përjetu piano. Bravo, Duhet ta dhe borës. Bravo, Lumin. Lëm, faleminderit shumë, Taulan, faleminderit shumë. E juve trijave tash që ju kam sonte këto, po më intereson pak a shumë, prej ka ju trija jeni shoqe? Unë jam ura lidhse, nisja që dojnë, nisja. Unë e një vesën, e kam shoqe, vesa e ka shoqe. Je honën, tani unë e kam bërë shoqe edhe je hona më. Ty marrë tash në rrëdhë gjonë ashtu. Qështë? Unë jam ur lidhse e të dyjave, edhe nga ka me e shoqnia. Ka, me të majtën a me djatën? Ma shumë je. Unë ja kum nisë mas pari me e honën, edhe jena familjarisë. Do me thonë me djatën, me djatën, ja kënisë Nuk bëjnë asi, po kur ja kum nisë me shkendën, ju të regojnë nashta ma jep mundësin me ju të regu edhe lidhshmërin me njone ose tjetërën, se s'muj mi do. Mi do si mi vroq, ashtu si s'pëtë me të. Unë jam gëzushëm kër e kom pa që vesa po shëshnot me shkendën se kisha nevoj për do intervenime që të duhet. Edhe shkëm thonë ma dënë, ta dënë. Kur ta dënë, ta dënë. Kur ta dënë, ta dënë. Krimi mirë me shumë. Po, hajde, më thane së mjepet mundësia, po të hebe mundësin? Po, me tregu për se cilën. Unë me shkendën, jena njofë për para dhe si këngëtare ku më shkenda, si personazhe publike, po së është që nga ka ra mu taku edhe me shkëmbi biseda edhe ma thella me njëna tjetërën. U po Big Brotheri, e shkenda aty, edhe unë njoftum. Masi që dola unë prej Bigut, shkenda u kona ajo që ka insistu me majtë shoqnisë, unë jam pak tip dinë edhe jona edhe... Jo, u konë nuk është mo. Nuk jo mo, po, jo më kanë zbut. Më kanë zbut. Ku ishe i lumtur si Më kanë zbut këto dyja. Edhe unë e thira i thash që ta mërmen edhe ashtë ti me ja ty mu dëpsu të unë e papare, mos me të bëpë dojnë tash ma qiti kafe mua. Shputa mërmendja ty, ta njerë keq apëtin, ta hajtë Hajt, njerë dola ashtu që merë kesh, mas të më bëlqej shoqnia dhe anisa me nejtë. Edhe prej që ati momenti... Ama me nej që vjen edhe një kohë, vjen edhe një mosh që tani ti për një me, veç e zgjedh njerin, me një zhvillën personal. A në me thonë se ka ke pa 20-30 dyqyshit se... Janë dy tipa, se ti mund është më thonë qaj li, se shkenda është një tip shumë i qetë, dhe më thonë, nëse rri me ta, të dyja t'japin qëtësi. Jo që unë po më shefna. Jo, ka e vjen rani për mu, jam ka më shefna. Për këto ka me folë shumë, se kena shumë, dhe më thonë, sene që na ka ndosë bashko. Ndërkohë, Jehona është shumë hiperaktive, është si unë, është e gjallë tepër, dhe më thonë, ti e dekt, e maru me kjo të qënë. Ndërkohë, shkenda, prap ti e poshtë, shkenda t'jep motiv. A pëshe që ka në shfrytëzën të dyjave, të majtë balans, me ty po manë qëtësi, me mu pa vakit. Absolutisht qëre, edhe unë punoj shumë e vetën e besojt njëtën një apë edhe unë këtë në dyjave. Se s'mush me nejti me njerëz nëse e jashtë që të në dy tipave. Diçka për vesën. Për vesën, që muna me thonë, për vesën që është e Gjakovës, a din dhe me thonë që është një plus i ma, Gjakovare, qytetare, Hajde për për vesën, muna me thonë që është një ndërkëngëtare që unë mu pëlqenë shumë kur këna live, që është shumë ma këna gjveshën. Tjetra, kur une du me bo një bised për energjin, për ajrin, për tokën, vesën e ka, veç vesa ma këpëton botën. Mëne që është mjaftushëm. Po, du më thonë nga lidhë shke energjia. Jehon? A e sigur që mu i me folë? Shojmë të se ki drejtë. Qërë, me nisën e me folë për vesën nga vynë edhe një avdet, po ndu mira shumë pikat shkurta është energjia që nga lidhë dyjave bashkë. Edhe diçka që më pëlqen, tash për marë pojnë atë pak për vetës, unë jam i vetëmi person që më i menxerë për zonës komfort, se të dyjat e kena një farë, s'më me thonë mister, një farë energjie të bartë, mirë që njerë se shojnë pak si të egrë në për rjetës sociale, ose na dukemi pak ma të egra si natyrë, po e kena një diçka shumë të butë dhe të bartë që vish në dyja e marim vesh tu pa folë edhe pak komuniku. Së dhe shumë e vështirë me komuniku me njerëz me pak fjallë, se folin shumë postojnë kur gjo. Ajo që më pëlqen të vesa, s'kom nevoj me folë shumë, dhe më tonë këshyre me
Edhe mirë mi Kuptohemi, veshme. po, është energjia që na lidh. Ju dy ata ç'është këqyrin në me sy me ata dytë në me sy kështu mu koordinu për diçka unë më shkëndë me rikë blaka. Artista gjithmonë koordinohen me energji, domethënë fap. Ne marrë Krishtinës me ju për krah. Jep qëta. Hajde. Hajmi dhe flako mallin tim, të nda file më lume ves, në këtë natë pagim, Po t'jen tënde po e pres, prehrin tim nuk qenë shësim, do të shkrijem dashuri, e ja të pres në padurim, të jetoj sa jemi të re. E dëshmuma. Brita, Ljum. Ky është vetëm fillimi. Ky është fillimi kjo, po ama me që të nëzemje, po dua edhe një. Edhe një. Edhe një, diçka edhe një, hajde edhe një. A rim shto ku jema? Po. A kanuja to burime, ti moj buz karaj filja. Ajde kamera, shkoj. A kanuja to burime, e ti moj buz karaj filja ime. Ti moj buz karaj filja ime. Aman, o për beline, për kohë kënëtare, aman, Hajde tali, Ruqa! O mje pujo me dorën tone, ti moj vajza, moj gjakovare. O mje pujo me dorën tone, e ti moj vajza, moj përmetore. E ti moj vajza, moj përmetore. aman, o për beline, për kohë kënëtare, aman, Hajde Bravo, djemë që të mrekullushëm. A disa ju të qasa, a pe ty gisht, a di qysh, po këtina dhe shë tela ta mi për Ti ka një gjitën tela. Gishtat. Si statuj të me. Faleminderit shumë, faleminderit për atmosferën, për gjithë shka. Kështu, po du, mas jemi tek flaka, se cili prej neve, kemi sfida një jetë, kemi ballafaqime një jetë. Ves po du më ndalë me ty, po du më ndalë me ty tek, e di që edhe shikuesit e mi, ka nda shumë historina ndërshta me ty, për shkak që ki refy shumë herë kur i konë pjesë e Big Brotherit. Shikuesit janë mësu me na pa gjithmonë të shumë të fort, artista që ti marrin godzimshëm, që si u ndodh kur gjo, si jena si terën kom. Hajde para zjarmit për të regojmë ditë. Jena fikërisht ata që ekspozoh ma shumë ti, kritikoh ma shumë ti, ofendoh ma shumë ti, mu i më thonë përveç seneve personale që i kemi. Po ato shpesher nuk i shfaqim, një shpesh, po këtë se zdoj mu viktimizu dhe me dalë para tjerve që me thonë qërë kjo kretë kuon, dishka si dhimshëm. Po mu më do këtë ka njerë vetja me përjetimet që kom kalu, më do këtë ka njerë thu se i kam ku me disa vjeqe, nuk e di pse, po u kon një farë vitet kalume, ju më kon vitet karmike për mu, edhe i kom kalu do farë vështërsi, ka njerë me karierën, ka njerë me shëndetin që kom të regu edhe në Big Brother, po s'po du mu përsërit se e ka ndëgju njerë ato, po mu edhe mas Big Brotherit ndodhi një gjë përsëri me lidhje me shëndetin, që sërish ana ime e djathtë, se mu pas ka ullë qëtë, u konë me mu e pranishme, pikërisht në boge ku jemi edhe sët, edhe ku erdha për herë dytë, do më thonë mas asaj kohë, u konë gusht, edhe i hona në ato kohë mas bikot, më tha, hajde me mu, hajde me familjen teme, shkojmë boge me një villë, ta kalojmë kohën, kaloj këto opinionet, kritikat e njerëzve që shë marim prej formateve, dalim prej asaj guaske. Shkova, edhe mu më kapi ishtë një farë virusi, një farë eni, edhe kretë në regull, hangrëm dark, nesmit me mëngjes, vrapoj deri në banjo, me villë. Edhe në banjo më shetë koma, në qatë moment, edhe bi me kokë në gjamë, të tush kabinës, dhe copa, edhe e hupi vedijen.
edhe e njën normalisht zhurmën Jehona dhe burri saj, edhe derën fatmirësisht të kom lënë qesë, se gjithë shka ka ndodhë në mënyrë shumë të shpejt, edhe unë nuk e moj asë mend shumë kanë zjedhë deri në salon, deri jashtë. Po, edhe kur jam shuar kom pa vetëm krejt gjak, edhe as këta nuk e dishin ka është kam rrjedh gjaku, a sa jem prej, edhe unë isha prej në kokë, do më thonë prej këtu deri këtu, edhe në dorë. Edhe më konë gjëndi shumë të keqë, edhe unë që qona, si isha mirë, edhe i thëmë këtëne, lesë mirë jam, se ishin edhe djali me vetis, dhe isha mi shqetsu. Lesë mirë jam, a din veç qamni deri në Gjakov, në spitale dhe të kontrolona. Edhe këta që ishin shumë shqetsun, të ishin, jo, më afer, më pej edhe po të qojmë. Po unë isha lajma në atë kohë dhe zdo isha mu bo përsëri lajmë, sidomos në mëngjes, mi shqetsu familjen teme, para si mi lajmëru. Edhe më qojnë, më ngojnë, tha mu, edhe më qojnë Gjakov me shpejtësi dritës, nuk të edhin rruga që është i bojmë atje. I bojmë 20 minuta para më, 20 minuta, që ka vozit Kerin Besniku, qojnë deri në spital në Gjakov, se edhe po dridhna ka po foli. Gjatë sa jem konë të shku, Unë më bana si i fort, po dhe unë më mdali i gjatë. Veç unë e di shëm në gjallë sët, edhe ka munu me më këtjellë të në kohën. O, ki me heke dhe shumë, me mu, e njësë këtë. Mu kam pi kratë, më ka hup qehrja, s'kom pas, do më thonë kam derë qatë shumë gjak. Unë nuk e di shëm në gjallë edhe. Kur thëmë që këm kalu shumë sene, edhe më ka najtë ofër Jehona, dhe më thonë, e kam atë vërtet, se këm kalu sene, shumë shtira, edhe do sene që si pratë edhe në të ndodhin pa prit. Edhe të bojnë ma të fort. Edhe të bojnë ma të fort, edhe kur im shku, mjekët më kanë thonë që shki artë gjallë, dhe më thonë prej bogës në këtë gjëndje, dhe më thonë ti për një fije e konë të shku, unë këm pas 12 pej në kokë, edhe kërkush nuk e ka dit, nuk e këm botë madhe, jam izolu me një kodë dhe sa më ka kalu në shpe, po për me këty... Ama kena kalu shumë mirë. Po kena kalu shumë mirë, kena kesh tani, edhe kena film pozitive. Tani, adin këthejet ka një herë më vaj, ka një herë në zemë. Tani për me e këthy, adi pak edhe në humar, ku jom hi në spital, në qatë gjëndje, se ma ishin kom, mjekët më njerë më kanë shtritë, më qepë, kështu i këmë thonë, lutë na, vesh flokët, mos mi prejni. Do më thonë në qatë gjëndje, para më në. Nejse, jo dine që ku dutë më qepë krytë, po prej flokët qështu. Po pak mi ishtë dramatizu, po gjithësësi, është një moment tjetër i vështirë jetës teme, që unë ku i këmë shku prindë në shpe, kanë thonë, qatë kanë dosë, ta shku delpi një formati, qasë pritën kërstime, ose qasë mundet me ndodhë u rejtjes na i kuj. Edhe nuk në mësu kur më pa në atë gjëndje, jëmë prej, ja ka njësë në kajtë, që o bosh atë ndodhe, se e din që me jonë në gjithë jam e ndusë. Jo njerë, unë e pak i parandalova, se ta shumë kur gjithë s'ka ndodhe, vra, shumë pak. Po, fiks, kjo zbuti. E kam natyrën që gjithë më ndu me shqetsu, stabilizu. Jehona më ka qëndru afer në ato momente, edhe tani më ka dërzu të familja, edhe po shryzoj rastin publikisht edhe jonë edhe e burin e saj Vesnikun me falenderu shumë. Që edhe në gjendin teme ma të keqe më kanë qëndru afer. Jo kom qëllu për hise. Do të me të adhone dhe hisën, do të me të ndonë me dhjë. Po besë që po. Falenderit gjëmë, në këtë dhe që dhua. Vesa nuk qëtë lotë. Jo, nuk jam azetipi. Po, e di që në momentin që tha shumë kom duru edhe i dullën lotë, nuk e për qëtë situatë, po ke që kjo situatë që i përfshiti edhe shumë situatë atje. Po, jo në mbledh ato, kuptohet. Po ta është u desh njona për historinë. Që ato thash mdoke që sa vjati kombo, sa për jetime. Ta edhe shkenda, se ta edhe shkenda se mbi gjitha është kjo.
forca, dhe më thonë, që... Fiks, bën ma të forca. Shkena më dashë në ti për forcën, që në dojo në qaja. Sa përjetimet i ki pas, dhe më thonë që kjo, dhe më thonë, ka qenë edhe njëna prej Njëna sfidave. prej tëne që më arrit emocionalisht si që kishte krejt këto. Kështu që një mesazh për krejt që mos u dorëzoni shkati që të ndodhë për para, duhem i dash jetën. Fakt. Jehon, e di që ki shumë të shka, ndërsta, po... Unë mendoj që më me konë modeli i krejt femnave, që jetë është shumë e bukur edhe s'do të kur njetë më dorëzu. Në pikat shkurta, ku më qenë gjithmonë tep që ku më ndërma reziqe njetë, jo për me bo reziqe, po thjesht për me shiu jetën. Pavarësisht që vi prej një familje që i du shumë, super të rregull dhe super gjithmonë në suazat të normales, unë jëmë konë ajo buka e pjekt pak ma shumë, po prapë të mos e te i kalu normalen e familjes. Kam shumë situata njëtë që më i prek, po arsyeja pse pe preki këta, më ndu në disa intervista më mëzit për me folë për atak panikon, jo së unë e kam me merak mës me folë për atak panikon. Ideja ka qenë, me ndoj që është djeli, kështë që do të më nalë, asë më ndushëm. Vitet më të bukra tjetës tem kanë qenë, pasi që e lashë rokon, edhe vazhdova në Akademi të Muzikës në Tetov. Kisha vendos me dalë prej familjes, më pavarësu. Dësha me marrë rrugën për në Vjenë, ose në Amerikë. Ne jemi një familje shumë e lidhën. Mami në asë një formë që unë me dalë. Edhe unë e zgjedha Tetovën, si pretekst se paskar, dhe me thonë ka si ma i miri profesorave Shqipnisë, shuzoj rasimi për men, Milto Vaku, Shpëtim Kushta, Ravëdhomi, po ideja ishën me dalë prej Prishtinës. Dola, menova që jam ndërtu në thojza. Në atë periud, kisha qef me lexu libra filozofik. E lexojsha, sakt më kujtohet kështu foli Zarathustra e Nietzsches. Edhe normal si çdo i ri, ka qef pak me pi, pak me u izolu, pak me i ra gitarës, pak me pikturu, bëjsha një katrahur mrena në mu. Unë isha do me thonë krejt senet me i bo paralel. Shkojsha në fakultet. Ushtrojsha ka 6 orë piano, vesha, pikturojsha, i bisha gitarës. Se di pse më pëlqejke me nxjerrë mrena vetës diçka që zisha dhe vetë shka është. Kalova shumë mirë në Akademik Muzikës, edhe u kënaqa, edhe një ditë përpritur isha ullë me libër në dorë, të e lexu prapë kështu foli Zarathustra. E qenë përshruj bashkë mënyrë bukfale, si një ere fort, që u mbriti dhe të futi edhe menova që kjo është fundi i jetës. Shoqe em që e përshëndes shumë Vjollca Saliu, këngëtare e Shpupit që jetë në Amerikë, unë e mora, mu trashe dhe gua, si s'me shumë e folë. Ajo menoj që më përbëja i gare, se besa e dinon jam natyrë që bëj shumë i gare, dhe bish për me bot Po ka njerë bën ekstreme edhe se shumë dina është të vërteta jo. Edhe ajo tha të lut nga tha fleje, edhe unë i thash uj, se s'po me i frymë me marë. Si së dhe më kujtojt jemi kon katin e 7, edhe unë jam shtri në plaka me gjëks, si s'disha që ato ndodhë me trupin tem. Filloj lufta në Maqedoni. Unë mbyllën kufit edhe i thash vllaut, unë zdi që shka më ardhë. Se di, deshti zoti ma, erdë vlau mur. Po në atë moment, kur se aroj atë fotografin që a i mali i sharit, u shëndru me një komplet fotografi tjetër. Unë edhe kisha një lloj qalimin, tro pas vetë se di pse, më mur komplet o anamajt. Për me mrim brek djelit në Prishtinë, mu buka duk nështë një muj det. Më riva në shpe, si sot më kujtojt, edhe banesa kish marrë, erë tjetër, formë tjetër. Ta shumë gjdo lëvizje që bëjsha me nësha që pegjej i e honën edhe vetëm, po jo, tjesht jo, kur ndodhë, dhe dush më pajtu. E po ashtë mamin, aty u bona ala ma keq, se kur e përqapa mamin, e po ashtë që mu së shtu më kalu. Babin, i ndërpreva studimet, isha në vitin e 3, para fundit, isha studente shumë e mirë. Atak paniku ka zgjatë 14 vite. Mami ishë në punë, babi në punë, një familje shumë e fortë, që më vëshin dush me dalë, të njëri jetës. Se një parë që e kom bo, kom shku të Ismail Qemali me luj tenis, unë më kom kampion tenis, e mora raketin e gjeta. Ashtë përshkuj pe luj një loj tenis. Më riva deri të një pjesë dhe mura jo
në atë moment kush e ka atak panikun së është kur se ka me kalu. Edhe u ktheva të ngoj, se mu duke që u zhduka. Unë e shisha që të printe mi atë të e përjetu ko gjasi rën, mirë po edhe natyra jemi shumë e fort. Fillova me lexu librin e shejt, Kuranin, më kanë ndihmu shumë, ekstrem shumë. Nuk më tha kërkush merrel me lexu, po e mora me lexu vetë, aty e gjeta paqen, e gjeta fuqinë, ndoshta ka dashur i madh i Zot që unë më u njoftu me disa sene pak më se gjithmonë kum lyp mbrenda vetës sene që s'di ke kërkush me mi thonë, edhe mendoj që një ndër arsyet pse unë ju mballafaqu me atak panikun, se kum dashur një mister me pa pak më mirë, ajo ka qenë besimi në Zot. Edhe mos frika kundrejt kurxhofit. Pavarësisht sado që ka qenë e fortë, njeri kur ka zër ka me shku te psikologu, ka me shku te psikiatri, ka me shku te kisha, ka me shku te shehu, ka me shku te xhamia. Kush thot si këmbo ato janë rana, gënjeshtra, qush du shtuj. Shkoni, provoni, nëse thot menja, provoj edhe ato. Shërimi është koha e bën pak të vetën edhe besimin në vetën tonde që do me thonë. Unë shkrusha në të periudhë, shkrusha libra psikologjik, bësha instrumentale shumë bukra, polifonike që ala si kom zjerë kur një jetën tem. Edhe punojsha unë edhe unë jam, më isha me bo dhe artë mrenda vetës. Në qatë mënyrë unë edhe ju martu, kom bo darsëm, edhe priqa çdo moment kur kam më kap, atak paniku nuk më kapi. Në atak panik, ku me të 7 zone, edhe djeli sot i ka bo 18 vjetë, edhe si sot më kujtojt momenti kërën ku më shku me linë djelin, dhe me thonë 6-7 orë, që dit ka vdek Luciano Pavarotti, që dit ka linë djeli, e majnë men që semaforat ju në konkret gjelbërt, prej të tovës deri në Sistina, edhe në atë moment këmë thonë që shka me najtë spital. Dhe ishte i zote, shku një 2-3 vjetë në ndoshta, masi që lindi djeli, edhe ajo veç kaloj me punë. Kaloj me punë, se unë e provova në krejt format për me gjetat vetën që më kishtë dalë për jashtë. Nuk kishtë dalë vetja për jashtë. Unë e mendoj që në këtë rast fajtori kryesor kom qenon, se unë kom gjurmu për te asaj që nuk gjurmohet, unë kom kërku për te asaj që nuk kërkohet. Jeta është shumë e thjeshtë, e pastër, e bukur, edhe do është me shiu. Mos e mundo me lyp ata që është që kur nuk ki me gjendë. Do me thonë mos garo me kryusin. Pranoj e vetën, që ashtu që shje, mos abuzo. Me vetën. As me ushqim, Jo. as me alkohol, as me drogë. Se krejtojmë, një temë së mbën kur gjo, 2 gota së mbën kur gjo. Gjithë shka që është e tepërt, është për te trupit tënë, edhe më ndej për te vetës tonë dhe s'ka me të ndimu kërkosh. Unë e ngacmova vetën edhe prap e gjeta vetën të vetja. Që kjo është një ndër historit mija që mendoj që shumica sot po e prekin edhe po e përjetojnë, mirë po punoni edhe kërkoni ndihmë edhe për me nxjerrë smundjen për jashtë dush me diskutu. Jam jashtëzakonisht falenderues se nuk ta kërkova. E ndjeva, është energjia dhe jetë. E ndjeve, e ndave me shikuesit, jam falenderuese sepse është motivuese, do me thonë motivuese për shumë ata cilët pak... Gabi, unë përveç muzikës, unë sot jam edhe një gru në biznes, që nuk du me thonë jam biznes. Për krejt juve, qikave dhe djemve, se dhe djemë të bujnë shumë, mundi me mpa mu që i bëj 2 punë paralele, e bëj biznesin privat, e bëj muzikën natën, gatuj, jam shumë kuzhinjere e mirë, jam shumë qike e mirë, jam shumë shoqe e mirë. Edhe në bitë gjitha. Edhe nënë e mirë. Edhe në gjitha, bravo, gru e mirë, nuse e mirë, motër e mirë, bitë gjitha, e shjoj jetën në gjdo sekund që më vjen. Bravo. Bravo Jon. Forca me shumë para. Për me vazhdu duhet, pa tjetër. Shken? Hajde shkena. Apo bojnë albara unë e tjera jo. Unë e të ngu këto, tashtë unë e duna me mojë qatërem. Aja, mojë. Në donë edhe shkashtytë, Se do ashtë njerë me thona, diqka unë e pendrej për të regoj që më ka një nip njëtë të knaqa me to, po jo. Hajde shkena. Po du, s'pë dija ka me zgata, ka me shkurtu për ta shoft ashtë. Unë që 15 vjetë, 22 vjetë kër i kom pas, që e kom qelë qendrën,
të punu me njerëz. Po. Do me thonë, për mu në fillim, babi jem ma patlohen gjithmonë thije, kur t'hen thike mishteria nderë. Gjithmonë thike, ti dush me prit, krejt problemi pas me prit të kesh, dush me bo muhabet, dhe kisaj kur t'hen derë, thike i ka 2 tulla në kry. Kur ti kesh, ati i hekën tullat prej krejs. Edhe tashtëre, gjithmonë, se dhe kom punu shumë ata kur e më kone vogël, prej 12 vjetë që punoja, para më shumë e vogël, edhe tasht, të full me njerëz, të full me, do me thonë, të i prit klientat, po edhe të i bo edhe shoqe, mande edhe shoshni, gjatë gjithë kohës, unë është dash më konë shkenda e mirë. Shkenda që pagun, shkenda që i thirë në parti i kryen krejt shpenzimet, shkenda që i mledh krejt, shkenda që, do me thonë, shkoni pushim edhe javë pagun. Atin, do me thonë... Po, gjitha që i kërën shkenda. Krejt shkenda, se shkenda do me thonë qike mirë, shkenda e sinqert. Qështu ka thonë babi? Po, ati shkenda e sinqerta, po. Qështu ka thonë Do me thonë, gjithmonë e sinqert. Gjithmonë, do me thonë, gjithmonë njejt. Për një moment u dorëzova. Edhe, që ajo konë këthesa jam, kur e kuptova, sepse na gjithmonë kena një këtu, qka kemi një në Kosovë, kemi një për shambull, më shku të një psikolog, që përthojnë, ose më shku të hoxha, ose më shku në gjami, ose dikon, ose për shembull me fitu fatbartësin e fes, fatbartësin e fes e kemi krejt, dikush e praktikon, dikush jo. Edhe unë e pata shumë fatin që e takova një grua, që s'po e përmeni me emër, që jeton në Ulqen. Nuk bën me përmendje? Jo, s'po e përmendje emrin. Okej, po e përmendje, një grua e takova Angjelën. Këtë rasisht para 4 viteve. Edhe Angjela më mund, po du me ndonë, me të mund njerëzve, po, e me shikusit po mbjen mirë dhe me shumë dhënë që po e ndonë, po. Edhe për shembull, nuk e di pse energjia e saj qa që pas të mboni me besu, sepse unë fillova mos mi besu ma njerëzve, sepse qata njerëz, s'po thoma këshin këthy shpinën, po në për ta isha kon huti. Jo me pas në herë nevoj për ta. Adin, tu i rrit, tu i bo me puna, tu i bo me gjithë shka, edhe ti e din për krejt. Edhe tasht, kjo, kur une edhe, kur e takova Angjelën, më shtini në rulle edhe më tha kaj. Unë s'disha me kajt, dhe me thonë se së më karë me kajt, edhe tasht ma bone e seancët e vetë, edhe nisa une me kuptu që krejt problemet, ndikimet, bëshlëket, krejt gjanat, i kin emocionet tua që tu kanë mshef, edhe ti asnjëherë nuk i ke nxjerr emocionet tua. Më thonë, kthesa e më konë, kur kom fillu me punu me vetën, kom fillu me lexu, nashta muna me thonë që i kom lexu, nashta përmi 300 libra, që asë në shkollë si kom lexu, sa kom lexu gjatë saj kohë. Për zhvillim personal kom nis me punu, kom nis me pa çka do me thonë vetdia, kom nis me pa çka do me thonë mos me vesh një tesh firmë, se s'dvyn. Unë e kam mundësi. Po! A kupton, do me thonë, pse? Sepse unë shkojsha, nashta blejsha gjana, se po flasmi përsa e materiali, se nashta shumë e olt me folë, po blejsha qa shumë gjana që trajta, sa që thësha, hej, asti herë e bëshloku jem nuk mu i kemu përmbush, sepse gjatë gjithë kohës, emocione, lëvizje emocionale, dhe me thonë, pse une, që hej, une ja bona atë mire, ku mu ma kthej me të kesh, dhe me thonë, si sen, edhe veç kur e kum kuptune që, hajde, drune. Okej, mos ta njësë, une po du me mgu. U kry! Okej, du me mgu, krejt. Une pse ndoshta kom di krejt historinë, po, ndoshta, okej, po. E për ata dhe me thonë që shkova për me marrë ndo një dru për shkak që mos këna u boftov. Më falj, shken, më falj shumë. Edhe tani kur e kuptova që, hej, ti nuk i rëndësi qëfar keri vëzit, nuk ka rëndësi qëfar teshe vesh. O isha shumë e lumtur edhe kur isha në Zara, vëdin. Ta shem shumë e lumtur edhe ku do që shkoj. Po lumturire nuk e marr as prej teja, sepse lumturia për juve mu më qonë knatësirë me nejt me juve, po nuk zgatë shumë se ti shkon shpitonde. Edhe unë e thjesht sot, muna mu deklaru që unë jam Shkenda Dubova, një person që ka harmoni edhe paqe edhe lumturit në vetën e vetë. Edhe kuptohet gjithmonë, krejt këtë mrekulli, unë menej që e ka meritën kryusi, Zoti. Se
ka shtijem ka lakue në për rruga atje këtu ajdo për me arsët në shta ku jam. Që muna me thonën mini mesazh në këtë rast që okej, është mirë mi taku edhe njerin e keq. Edhe mos mirë njosin, sepse në këtë jetë, çka keme taku në këtë jetë, në qofë se sot, pse ti e shoku jam që 15 vjetë? Se unë jam mirë njosi për ty, ti e mirë njosi për mu, kështu që mirë njoja, do me kuptu që shumë pak njerës në këtë jetë kanë mi odon mirë njoje. Une nuk jam, fix, une nuk jam fjallë popullore, nuk jam nëzër për mirë njojen. Mirë për mirë njoja të bën njerit madhë. Thjeshtësia të bën njerit madhë. Mendje madhësia të regën që je bullshit, je i pasigur në vetë vetën tënde. Kështu që kjo është mesazhi, Bravo, motivus shumë, bravo. Edhe unë e kom ditë historinë, edhe po vjen mirë që e ndave edhe këtë histori që e ndave bashkë me shikuesit e emisionin Një Kafë Mlabin. Okej, pa tjetër që prej kësaj atmosfere, na kemi me kalu një atmosferë tjetër, e di që taulanti lumi kanë me pas ma qetë, sepse Jehona atjo e ka gitarën me veti. Edhe ka me pas gitarën me veti, edhe atje ka me qenë Jehona bashkë me gitare, po nuk do më thonë që atje në atë pjesë që nuk e kam kujshikën. Kën kujshike? E kam një kujshike në këtë sonë të për juve. Edhe këtu kena kujshike? Edhe këtu kam një kujshike. E kam një kujshike, pa ajo kujshika nuk I dihet kur momentit edhe kur vjen. Por si do që tjetë, unë vazhdoj t'jem bashkë me... Kam kujshiken për merak, e përpik të si sa. A kena përpik të shikën ajo? Shumë, Ajde shumë. të shohem. Edhe njëre, po du me thonë juve trija, faleminderit Taulant edhe Ljum, faleminderit gjithë atyre të cilët fakt janë pjesë e pandashme imja, pjesë e emisionit Një Kafë Mlabin, për shkak që është koha për marketing, e më njëre pas marketingut kalojmë pjesën tjetër, mos u ndani nga ne sepse e humni. Gjithë shka për shkak se ajo akoma ma e fort është atje, sepse ka emocione jashtëzakonisht të mëdhaja, po edhe kujshika që zakonisht vjen me parashiku fatin e këtyre trijave. No, policia, no. Si të që tjetë, unë jam me fatë sepse deri këtu kam ardhë tek Luna Resort për ndryshe ku jam bogë, jam ardhë bashkë me karburantin që e mora tek Aria Petrol, kështu që vazhdoni me qenë pjesë e saj, mrekullie që është bërë tashmë në magistraljen, me thonë pej Prizren për më ardhë për Prishtinë, që aty tek mesi Komoranit e keni, mos harroni që ju sidomos që udhtoni drejt diasporës ose vini prej diasporës në Kosovë, Prishtina Tiketi është lider në vend sa I përket udhtimeve anëmbar botës. Po, edhe unë këtu e shijoj kafen edhe aromën e Pavini kafes që ma jep edhe në studion e emisionit Një Kafë Mlabin, edhe këtë sezon që është bashkë me mu. Marketing, pas marketingu, jam pjesën tjetër të villës. Po I falenderoj edhe njëherë gjithë ata cilët fakt reklamojnë produktet e tyre dhe biznesin e tyre, qoftë Një Kafë Mlabin apo qoftë edhe te radio televizioni njës të një. Jemi kretë më brendi këtu tek Luna Resort, ku po e realizojmë emisionin Një Kafë Mlabin, edhe unë kisha dash diçka prej Jehonës, Besës, edhe prej Shkendës. Mu vesh, okej, ma mirë vetëm të parën, ta nalim edhe të keshmën pak e ndreqe. Jo, në të parën s'pëdu gitarën. Gitarën, ja, na po knojmë, hajde kape gitarën, knojmë. E, bravo. Edhe dalet të keshmja me njerë. Edhe pak. është shumë problem me konë me një emision me njerë që ti një, edhe ki shumë historina. Po është edhe bukur tjetër. Edhe je vetë vetja me gjitha. Po, definitivt. Okej, atëherë po ta bëjmë një pyetje, apo do në Shqipënisë të mesme, Tjugut, apo do në të Kosovës këngën? Ja, s'ka çfarë dush, një dush Do të tovës. Të Të tovës. tove. Gjigali muzina që si rati. Skuta që e caucës, topa jo. Skuta që e caucës, topa jo. E labino o bog, na u bo copa o. Labina sokak, o na u bo copa jo. E labina sokak, causa në qardak. O bjeri vezda hirës, o bjeri Opa, ves! A I bije, as I bije,
shkend me mu gjikije, o me paret e tua, shkendo tio i ke blije. Tash ku do një delë? Kërkojmë falje për pjesë që si kena bo bukur, mës na gjujnë mas një të tovës. Bi gjitha është e improvizuar aty për aty. Normal, që kjo është e bukur. Kjo është e bukur, dhe më thonë edhe Jonës. Në Qatë sekund, për qatë dhe me thonë, improvizim. që repi kalin për me. Kjo është shatë prima vësta. Qka? Ku ves? Shkojmë ka jugu? Shkojmë. Ritëm? E koka në Stambull, more, e trupi në Janina. E koka në Stambull, more, trupi në Janina. O të shtrina li, pasha more, mor pasha të shtrina li, pasha more, mor pasha të shtrin. O 25 gërsheta, ti numërova kur vjeta. O 25 gërsheta, ti numërova kur vjeta. Ti si numërove do, more djalo borsilot. Ti si numërove do, more djalo borsilot. E moj lajle, moj lule, o sa e burë që më je, moj lajle, moj lule, o sa e burë që më je. Ej, fajmë derit. Diçka e vogël, veç sa për me nisme atmosferë festive. Nisem atmosferë. Ndiju një rahat, ndiju një komod. Shtjen toka. A, me mirë? Po ullëm poshtë. Edhe na po ullëm, që stojmë vështy. Kom diçka për trijat. Pare shto në falë? Po me në lajt bilet. Më labi. Po na qënë Maldiva. Janë pare shto në kalzana. Është koha e skimit. Po. Atë kapim, kush po ka fat me shku verës, jo. Jo. S'ka surpriza. Ashtu që shpëdojmë na. Kështu. Surpriza ka, po nuk janë surpriza dhe me thonë edhe ma të mëdhaja se që ato që po i doni. Jo, në qëto. Dhe me thonë shumë atë mëdhaja se Maldive, shumë atë mëdhaja se Dubai, shumë atë mëdhaja se shumë që... I tha t'i qa. Se ka 1 milion, 2 milion. S'kenda ata e pitë parën. E para ka me ledzu, hajde. Ata e Jam pitë shumë parën. kërështë. Hajde, amas parën. As 100.000 euro nuk e zavendësoj. O kry hajk. Shken, puna kurioze klusha, më mundu, dhe me thonë se cili prej juve, më mundu me lizu krejt, për fillim Krejt, deri deri në fund. Okej, hajde. Ama mos e këqër kështu tamon, po nesja. O kry fjarisi, o kry hajde në regull. Gratë koka shkenë. 100.000 euro, nuk i zavendëson kur me qëtë letër. Hajde. Uh, E dashura ime shkenda. Okej. Nëse do t'isha pranë te tani, do të thësha vetëm një fjalë. Jam krenare për ty. Okej. Për mua ti, para se të jesh emër i njohur, je zemër. Qysh e vogël? Mami, definitivisht. Qysh e vogël, e ke pas ndjeshmërim për njerëzit, për familjen, për fëmijët. Dhe atë mënyrën tënde për t'i bashkuar të tjeret me fjalë të mirë e me energji. E kam ditur herët që nuk je prej atyve që rinë në vend. Edhe kur lodheshe, ti e kishe zakon të më thoje, mami, unë e kryej. Po. Kjo është ajo që të dalon, këmbgulja dhe puna. Rruga jote s'ka qenë e shtruar me lule, ka kaluar sfida, ka pasur net pa gjëm, po ti ke punu pa shumë zhurmë edhe e ke bërë tënden. Dhe në këtë rrugtim, një vend shumë të veçantë në zemrën tënde e ka pasur gjithmonë babi yt. Ju keni qenë shumë të lidhur, ti e mbam pranë si kujtim, si forcë dhe si udhërrëfyes. Dhe unë e shoh sa shumë të jep zemër kjo. Shpesh më duket si kur çdo arritje jotja është edhe një përshëndetje e heshtur për të. Pavarësisht angazhimeve, ti e mban familjen afër, i respekton njerëzit dhe e ruan mirësinë. Edhe unë për këtë jam pashë krenare
sa edhe për suksesin tënd. Zoti të dha shëndet të dritë zemra ime. Vazhdo përpara si çdo ti. Të do mami. Jo, zemra. Falë që munova shumë munova me majtë sepse gjithmonë është sepse kur të fol ata që i kanë prind, babën për shembull, ose nani kanë 2 prind, edhe kur ti kanë për babën ose diçka, thjesht njerëzit munon me të evitu sepse kërkush s'e paramenon vdekjen e një prindit. Edhe ai vesh ato që i ka diknona baba gjuna. Edhe normalisht që do të mu përmbajt, sepse tashte ajo mërzia nuk është në vitin e parë, mërzia me shkon tushtë. është normale, po ne shqyqyr që e kam mamin, edhin që është më rëndësi, mamin e kam shumë të mirë, është një nanë që është e shkollume, është e mirë me neve, na ka ditë, na ka eduku shumë mirë, edhe që është me rëndësi për neve. Ki edhe babin me vete, se atë historin që na kalzove me tua, jeti sot që kjo që je. A dim se babin, për shembull, ma ka mësu shumë atë, o kom shumë buri urti mirë, edhe babin e kam gjithçka, unë halo e kam. Unë kur nuk menoj ka njerë që baba jam ka ndru jetë, nuk e di pse. Në me thonë, së shë menoj... E kam pjesë temën edhe po, edhe menoj që dikon bashkë kena mu takua. Pa tjetër. A pat pare kja? Kjo, që am hargjën që kjo. Kjo ti që ti milionarë pidorës. Po nuk ka vlerë. Jo, s'ka vlerë. Se pak bënë majgare, por e na mësu me surprizat e tua. E na mësu me na qua atje. Se lobi na bën shpesh për ndryshe, mos ta harroj. Mami, unë të dua shumë. Ves, edhe ti se ki problemet parën, shpejt. Kështu, meditar. Okej. Shpirti i shpirtit tim e vogla ime. Të flasësh për një fëmijë si ty është mburja më e madhe që një prind mund ta ketë për fëmijën e tij. Nuk e ke idenë sa shumë krenar që na ke bërë, kudo që shkojmë, na flasin mirë për ty. Dhe për ne si prindër, kjo është arritja më e madhe kur fëmiu të nderon. Vazhdo kështu si një vajzë burrnesh që je, e drejtë, e sinqert dhe me një zemër të madhe, dhe sa herë që ti ke nevojë për diçka, neve aty gjithmonë do të na kesh. Të dua shumë që ki rushi mamit. Mami jem që normalisht ku them mami edhe babin e kam s'bashku, se jën shtylla jeme që kudo që kom shku edhe ti e din lap që kur kush s'merret me muzikën shpitamen, po kam besu prej zvogli edhe kanë investu në mu qysh e vogël, kanë qu kudo, kanë sakrifiku, kanë investu edhe kohën edhe monetarisht me ato mundësi që i kam pas, edhe më kanë shkollu e krejt, më kanë eduku kjo që jam sot, janë fal atyne se momentin që familja nuk qëndron mrapa, nuk mundesh me i mri kur ëndrat tuja. Kështu që unë i falenderona sot për këta që jam, jo vetëm për edukatën, po edhe i falenderona Zotit që më ka pru me një familje t'tillë, si që është ajo që kam unë sot. Kështu që s'kisha mujt kur mi njek ëndrat e mia. Kështu që mami du, babi du shumë. Ju në kush? Se di. Djeli se besoj, se di, nuk e di. Veç, duke beson kur kush? Nje. Bonë gati. Se besoj. Qaj që se besoj. Jo, zemrën. Para se me lexu është pika e më e fortë dhe pika e më e dobët. Në kallzova më herët edhe një histori edhe gjatë atij përjetimit dhe dielli u kon pjesë e mbrëmshme e emja që e kena kalu bashkë edhe unë sot gëzona që ja kena dalë 2 veta. Unë gëzona që dielli është për mrekullit Zotit. Ta zemrën, faleminderit shumë, inshallah
Unë e thom një shprehje për shpirtit edhe armiku i armikut tem me gëzoft një fëmijë. Është diçka që thom për shpirtit, se është diçka që më ka plotësu në formën më të bukur edhe tash s'muj me gjetë edhe fjalë, kështu që s'po du me tepru, po munona me lezu se krejt bota më shkru më falë edhe të brend edhe gjithkush unë për diellin jam ndryshe se edhe puna jam, ajo kona e që s'herë ku më ardhe në shpe, ku më në zonë të flejtë në salon. Të të pritë. Po, me një gjysë syni, derisa u rret, ose të më thonë, mam, a ke mri ka dale se ka që e qëtu afër lagjes. Edhe më vjen mirë që është rritë para kohës, ka njerë më vjen keqë se ka shiu bashkë fëminin, që është duhet të e marë përgjithsin e një petkut një të më shumit, për t'i nalin fjallët edhe të shoqë që ka ditë me thonë beba vogël, edhe pse i ka boho 18 vjetë. E dashura nën, okej, Andrej pak për shkak kamerave. Nuk e di nëse fjalët do t'jenë ndonjëherë të mjaftueshme për të shprehur gjithçka që ndjej për ty. Ti je forca ime, qetësia ime, dashuria ime më e pastër që kam njohur ndonjëherë. Në çdo hap të jetës ime ke qenë pranë meje, duke më mbështetur, duke më udhëzuar dhe duke më dhënë zemër, edhe kur unë vetë nuk besoja në vetën time. Kjo letër është e pakt, por le të jetë një surprizë e bukur për ty, që meriton më shumë se gjithçka. Të uroj fat, edhe jetë, sa më të lumtur bashkë me neve. Je krenaria jonë, të duam shumë. Unë krejt që di me thonë drita nënës, ti e fryma jem, edhe e falenderoj Zotin, i përkulem, i qoj durt në altë, e bi për toke, e me qiell, e me det, e me bor, për mi thonë falenderit, edhe në qëtë sekund më shu fryma, une jam me sy mbyllën e plotësume, se kum shiu ndjenjen më të bukurën bot, edhe e kum shiu në formën më të bukur amësim prej djellit, se unë kur si shan ndjetë që kjo non, nëse si shkon djelli aj që kish ditë më mbu kaq non. Do me thonë, 50-50 e kena për me mëri këtë stadin e ndjenjes. Falemderit shumë, se di, falemderit lap shumë. Falemderit shumë. Për një me nuk ka shmem që mundet me... Denti me na im shel gojën neve. Jo, kjo s'paguhet. Jo, kështu që të të mbesin edhe një kujtim e mirë, edhe në përmjet emisionin një kafe më labin, por edhe mi shpalos pak emocionet cilat faktikisht i kena mbra pa kamera, se këto me emocionet nuk i qesim shumë shpesh para kamera. Sa do që na knaqemi i krym punë tona, qoftë në biznes, qoftë në artë, ku do koft, kur i lexojmë çto letra, edhe shojmë që gjithçka barazohet me një zero. Kur lexojmë në këto letra, se su për thoma fjalën veç bim. Po du pat mundal tek trijat. Unë e di sa rëndësishme është, domethënë, sidomos familja. Se sidomos te festat, ne nuk kemi ditë gati kur ndoshta me qëndru afër tyre. Për shkak punës, për shkak angazhimeve, Unë po kam fat për vete se djeli ka botë 18 vjetë dhe po ka raste caktume që po është prezent me shokët e vetë. Edhe unë punina shumë mirë kur po thotë po du me ardhë me të një gju live ty me babin, ama jo se e ma mjem se po më pëlqen atmosfera dhe du me ardhë me shokë. Bravo. Për ndryshe po, 7 vjetë e para, une për vete ju marrë veç me kompozime, për festivale, orë për piano, orë për gitare, se thjesht kom dasht atë bazën 7 vjeqare, mja dhonë 100%. E për festa tash, veç djeli u rritë, kështu që po duhet edhe na migra ka pak, se nuk ka kuptim edhe prej publikut, për dirisa ata, ti e për ata janë për ty, dosh me sakrifiku. Skend? Unë çdo fest e kom prit me familjen tem. Nuk më ka penalizu kanga, se unë kur njetë s'kom dash më shku me knu dikon diskotik ose dikon. Njëherë e kom, kur e kom pata shku në Shkup njëherë për vitin e ri, shumë i kom pas 22-3 vjetë, më therë në Shkup me shku me knu për vitin e ri, e kom thonë kur s'shkoj ma. Edhe nëse nuk është, s'kone ase profesioni tem, po në për festa nuk di kur si më largu prej familjes. As vitri, as bajram, as ngrish lindje. Ves,
Te ty? Kjo më varet për neve, unë kam pas raste 3 vitet e fundit përveç këti që kaloj, unë e kom prit vitin e ri me familjen, se e kom ndjekur të bësh llokun që kur në asnjë festë nuk po qëlloj me ta. Kështu që e kom shfrytzu rastin. Po këtë vitin e fundit e shfrytëzova edhe me Knu, që tha Johona, ku të vjeni ofertë e mirë e pranon edhe shkon. Po ju e keni profesion, që se më keni shtin mes. Na Knu shumë afër. Ka dalë se më keni shtin mes? Pretne, tja. Ju këtu e kam profesion, për shembull, ku me pa zonin e tëmbe me Knu. Edhe unë kësha Knu dhe me ngjes. Jo, këtu knojnë shumë mirë, a vetëm. Profesion, po kill një farë lloj, është sakrificë, se ti jep dashni sa mira njerëzve, po me njerëzit tu nuk e kiq ato. Jo, nuk e kiq. Ja, kur je këngëtar, harroj festat. Dhe me pasion, se kur kush na ka shti me zër, krejt po ndo këtë dikush për na këshyr. Kush është more? Pa. Edhe ti e këtu, a? Me thonë. Api kujtohet? Kjo është kojshikja për mere. Kojshikja që e thash? Hajde! Lab! Këtu e lab? Se morë në rejat mija i ku më dhijem grisat. Sa i në krem. Në me fërët ku posë një për musmani për bërë. Ato jenë ngri. Qa ki borën këtë? Bërë mëj se në ko. A këti hangër bërë për para? Po. Unë e shkri e Unë ki po. unë matë mirë për kënik edhe për hemëri dhe s'ka. Asha zëti pa. Moje. A respektu të rria ja? Po. Qa mëj përveç atë? Prit një maj, Je, prit maj? Për shfarë mëj, për jam atë, Ruja ti pjotë se... Shko një kom. Shko më e kam, për tashmë do të mi hopë kom të e kam. Hadi qone i dalë para kamera. Që një maj. Dalnove dhe shumë. Dolla jo plo. I kom ngrije reja të ja kom kojt nënën. Kuda. Më se përmenda të fjallë. Pse mës me përmen? Nuk ban. Ja da bashkë aseni. Hej! Ja ke përdet mës me përmen qatë fjallës. Bashkë aseni. La kripta. hej. Po shoj me sen. Ma kanë plosa. Hajde, zem. Hajde. Jo, hajde, po që na trope energji pozitive. Hajde, esë ma mora nej. Hajde. Qyshe ojt paske. He mirë që erdhe në gjallë nova. A i mirë që shime. Se ki lopi me da zor. A ja dha zor fat? Po shumë. Ma ka dhonë zorë, më ka thirë një herë, unë e të menu që më ka thirë për qaj. Ullë, Që më ka thirë për qaj, se kjo e rëzik mi shku dhe Dire shpe. teknika, unë e në ka tesh. Konta? Pishte për funja? Edhe në këmni, e shku shpe kështë më thiri për qaj. Ta se fija din me kënue dhe me ka di me ledzu. Ta kom kry me shkullën 30 vjetë ku për në bibliotek, s'ka liber që si kom ledzue. Kësi kom pos gjyshin me djelin. Ka dole, e ma dha zorfin që ma ka qu burri mas 20 vjetë. Pa me se me dë zorfa me, e kojën, ledze. Mire kanë bajt vete. E kanë bajt vete. E kanë bajt vete. Si burnesha. Sofi, a ka mundësi sot më bo baba Sofia? O, mi parafiku se në ta? Për këto 3 jarë për Sa din të ja? A dina, një mes. Kjo është pashë banale me thonë atë. Në falë, s'ko këna kone informune, për gjithë s'ki. Unë e krejsh të luftat që në po. Me Iranin, me luftat, me krejqit të, unë i kom Ti parafiku e atë. qajo që po të qesin në për media një? Qaja ba në Navanga. Ti e? A e ke Ti e parashikuar baba. vdekjen e Trumpit? Kur ka me dekë Pa, në Trumpit? kismet ka me dekë raj. Pa me kismet, pa Trumpi, kismet ka me dekë. Dhe që mone men që apje thëmë, ka me fëlli dhija shumë shpejt. Mama, ku fol dhija? Dhija, me, kam janis me fëll. Kur që janis me fëlli dhija, U kry. ndërës ka me hub deti. Ka me dal një kumë dhe madhe. Qatë kumëll ka me hangër Edi Rama. Në kësë ka me mytë rashi. Për tani... Pak roshia? A? A pak roshia? Pa na mëzë, në kjena kanalizima. Aj, Albini mu lonë bandjet vetë me rujë, se s'ka me kanalizima, s'ka kërgjë, mëzë bëna hajgare Uha. Qere qaj e qikë që atje, qere mirë. Qëtë na vesh dërën që shtetë e qikë? Pja shevin, qërja defat, qërja këllurën në kjerëve, qërja flamura. Dars. A Bu do më të afru, a i ka shemi. Me pasu me qeshur të burri vetë, qikja. Edhe do Moje të me. sa kolim, ova, Do do t'ja t'ja qesi. qesi. Shko fshash të që, ti pregatit me pasu me qeshur, shko ve këshini shëqe, qa ka një të nona je, të shkove, hecet e. Se kemi pas dhe djel edhe një qik. Edhe unë i kom Pa. thonë djallë. Fëmija. Kime pas i probleme viher. Kime rrën të viher me qunë katën. A mos kime pas pojnë të burrijet. Se burrijet ka pas famën kërë. A i mas të e ka me dhe.
E tani ti çati thu, ti më ditë që për mend që ke nëna jote, po do më thonë që ke nëna jote gjënadi me çit dikon, ai më thonë që me çit për shtëpi, çe. Se tranot ai masir. Ai ka me dol tririt për para çasëm që do. Pas ka me me pabur tani? Jo, ke më rënë jo. Ha, ok. Tani më mëse të çeshër pa. Kemi 15 të shkon çike. Jo. A? C'era ne ko. Pa vesh ka di sta pabur. Hej. Dia tre. A i ka shemira ta afroj turë? Ja janë kine ki klome. Klome. So ka vetë Po, e la më të pas ke bama. Që në përës të dene e la mirë, sa? Po që to do to me Nuk shika, more mirë. Që edhe këtë për del kjerët. Që flamurit, po, vallohi këqyri bateria. Qyre po të kuqe krejt me flamur. Po, me vesh një borë qyre nusja. Ja, edhe të përshkesha. Toka, shkel me kome. O, lumja toka, po shkel me kome. Ai rrugë e gota aeroplan. që që vjera, që e fire i nëne. Vazhdo me këto, unë e pas na prya. Ja, ti, mërhajt kjo, Martesa, ti kime pas djallë. Pori, na? Në lëkja, që kjes ka vjahit, si ka flecu kushtet kejt. Kër një vi, qërja lab, qërja lab. A di që e ka këto dëpsimit? Po. Që ta shpe bën këto me shtu pesh, që kuj ka dalë? Që këtë pacine për bleka për me shtu pesh. Ishën son këto sën ato. Ti para je që. Për këta dëptit, hin atë edhe kërdel del me 5 kila plus. Dhe më thonë ti që atë e para Je, je. valloj, la bjesa, dhe pa kone trosh kisha nuk të hiqit e. I do të nëjë me kamermona. Ata vetina, si i pëmonja ke po, ata ati që Edhe qka për shkende? Shkenda mirë, shkenda e martumesh, shkenda pritet një, si pas asaj dëre një qik, ka 7 ore kismet. Shkenda veç, nuk pa kalzën, për shkenda veç e ka nis një 7 zani. Që të dërën në kështë? Po, ka për që për kalzën. Qika? Bistekat, po. Qire bistekat kështë, apeshe, aninaj, te ki qik. Mentorit a i ka dalë për mentorin e. Mentorit flep për dilkan. Mentorit për dilkan flep, për haj. Qik edhe flep mentor. Ama qa dërë të qik? Ja, apo. Eftof e dërën, ti, për të dilkan një hit. Qira hitin. Qira hitin. Amma, pa qira hitin, qira për shek të ylli, hiti. Amma që të hit, ke ka refuzu në ditë rihere. E pas ka refuzue. Për rasisht për me ta. Po, edhe për rrës ka që e tha për një merë, që e ka refuzu. Qire, po. Aj, Loren, të bëme bua. Para shëkimet i këm sakta. Qire. Kja me 31 kërrek, 29 kërrek, nuk e di ta sakte data, po është ka nga soj me adhe si kësirë. Dhe më thonë kam e kënu njerëzit gjithë të naftë bësën banje, në kell, në kanagje që zishka. Qëtë dërë, qëra përshë, edhe si vjeti pas, ke vëlla në gjallë dhe dorës. Qëre dorës në tëranë, qëre dota, ta pjashe. Ta përshë dorës. Përsho, po. Qëre mu atë telefonit të thirë plët, a kitë. Kalzën shtë një fabrika, për dele, jo, letars. Ku fabrik? Qëta? Jeshtë të përdër një gardë, a kënë me thurë në i sana? Qëtë një gardë e kja, përshë. Se kini gardë ama të rijat mirë, pasha zëtit për vjen mirë. Pozitive. Edhe vesa ndosma e ka një sajtë. Po ke budalit, po ke përdosma konë gjithë, po... Asi në kus ka të rëmë njëri. Shtash e kumë në një të ri. Edhe atje ka pohën urzut e bëramizi. E që aty ta një korë videja me shkullë. Po, që aty Po, pam... se të runi ke ka pos kinina. Kur urzu e ka dollë krejt, e që ka pos i shkja. Pak ma krejnë me përdo të bërë ramizi. Mak vi urzu. Bogur. Valloj, qëre jetë që e juna, veç tash edhe kje për, edhe kje veç. Asha shpirtin e nos. Jetë që është e janja. Veç vallohi, për ku që kanë kënë darsum, qiftit veç që vje morë më martu dhe i herën e morë. Që qash mirë, ja djeranit edhe kënë që pashat. Kreptimit ju qëtë në Po, ja se kam si, jenë të pelu në kam. Jenë kam. Veç për i vrej që për qërën mrana. Sofi, a je në tripa që tash, ama qatë shishe? A je në tripa, po. Okej, hajtë. Jo, tash është shishja. Tash, kena me silë shishe. Të cilat të vjenë, dhe më tonë, e kej ajon ka një pytje. Po, kush... A shkojmë? Silën se. Që? Hajt lap kalzëm kështë një pytje të fërë, se s'ka vetë kërkush.
Me të mundësia moderatorin ma të keqin Kosovë. Po? Me hek për televizionit. Me shtu, kësh është? Që është ai? Që është ka e vëndaj? Ja, ty për ves dhjene sa. Aja, një, që Ja, është da da ishte ndurët, ja, ishte ndurëtën. Në pora? Vesh të je moderator ma të s'ken, është mirë me koni sinqert. Ti mund është bile ti dosh me folë për qatë. Po, vëlla Hajde, gjithë fol. hajde, E je, që është Po, të a? Ka ba. Ka mjaftushëm, ka mjaftushëm. Ka mjaftu E sa. basi durët. Okej, që shto? O, qashtë? Sa minuta? Të filën, Na no, bashkojmë qashtë, hajde. kalojna. Ja, bi. S'kemi një dur. 4, 5, 6, ato kam pi? 7, 8, 9, 10, e që mirë është. Vesa. Ves. Jo, për kamerë. Ves. Ja, ves. Veses. Vëm në sinqert, Bano e që ku si është je këta. Vesa, Qa më vonë me këta? cili këngtare është maj keqin e sa që lidhje me krye nuk ka. Ko, për në ta si njobre. Ja i njohëm, e s'fal. Ose- Pa fali që është. Ose qfar? Se me shtje komt. Jo, kom. Dur. Kështu ashtu dur. A pishtina? Ha? A pishtina? Apo ka cënkër. Ja. Këngtare që s'din me knu heq. Lidhje s'ka. Plisa ki dhe i nati? Ja, i natë unë s'muj mja pazi ku që s'den kur gjo me bo. Kësh. Nuk... Ani shtin edhe dur të dhe kalza. Smerna ma ata. A? Shtini dur të dhe kalza, para do shtini edhe dur të dhe kalza. Pëse fëtëf është bo kosh, akëll edhe kalza. O, ku qa koka. Ja, lej që është. O, hine na ime. Vazhdo me këto hazi, tu arru kë për mu. Shkenda. Shkenda, për gjë që usëm shku në dur. Në tre me heqe dur të mirë është. Cila qandere dhe pësimit. Fiptop Cila koka. gje pytin. Cila qandere dhe pësimit është me e keqen kësëve të Shqipëri? Ma e keqja? Përveçtje? Pa. Po s'ekzistojnë tjera, veç unë jam. S'ekzistojnë. Ai, sigurt. Shumë. Veshtje. Veç unë ekzistoj, po. është e veçantë. Ja, jo, kryta pyetjen e s'ka. Vazhdo, po qa ka lidhje? S'ka tash të qa me bu. E djege, vazhdo. S'fali dhe. O, që, apet A për shkendën? Prese. A për shkendën kja? Qa pet shkendën? Qa shkendën? Shkend! që shdo më vetë. Hajt. Hajt lartë të shtash? Hajt, ja, ti. Ja ka ngullë sy që tash po do. Mos pa flasim të kakan. Po, folim. Unë të kalzova, s'ka. Ani qandër spaska. Qa me vetë? Okej, qa unë për veti. Tu mi të rijam në atë 3 këngëtarëve që ti i ki darë gjithmonë. Që i kom dasht, Që i ki darë. që i du i kom dasht. Po. A fesh femra do t'ale? Jo, femna. Veç femra? Po, 3. Që më pëlqenjë. Okej. Ato ndorë së që ki po. Po dhe, Aurela Gace e kam Po. favorite. Elvana Gjatën. Edhe... s'pëm bje men. Edhe një. Se kam plot këti dune këngëtarët. Po kështu të me më... Hajde një të vjetër. Në shmi e pagarushën. Në shmi e pagarushën. Se se dhe në gjmija se s'ke morë me ajti shkru kom për limë. Në shqiptarët në gjmija pagarushën. Që morë me ajti në gjmija Po që pagarushën. pëlqen, po. Më pëlqen kongë të frika knu. Soj se Po, pas ka jetë mira. s'ka të one heq. Që muë. Hajde, one pja bëj Hajde, po, sofistë hajde. një pytje. Cila u konë data ma e vështirë e jetës tonë në këtë rolin që te bën? Edhe kalzona pse. Data me ronë, për të kalzëj. Jo, e po. Jo. Jo, nuk ta bëm pyetjen tash. Rolin. Naj moment, naj vështirë, ndasëm, Në moment i shtirë ndarësën për të kalzëj. Që me nëzje ke kryt. Për të kalzëj është 25 në gushti që se harrej kur 2014. Që kom qenë ndarësën për 2 jevë. Bashkë ma prej muqiqi në restorant Öra. Edhe? Se prindin e kom lanë me kancer edhe ka vdek me 27. Që është shumë sinqert të pona, apo dërë me të kalzë drejt. A përshërë në kishtë i duhet në klasë. Bëllë e ranë në bëllë për të ofë në kalzë. Që i rohë, pasha zotin.
Hajde. I qa që ta burë? Ta shtë shku në Iqa që ta borë. krush Iqa që ta borë. S'ka kjo. Ti s'ki burë, ti kemi shtin zjanë. Cila këngëtare? Ama thuje për mirë, vetëm diçka për mirë, jo për keq. Po ti për mirë për me pështu kitë pëpëll. Për me pështu kitë pëpëll ti ka dhe që ke lidhe s'ka dhe të me jeste shpia. Për me shatu që të me kënue. Që ke këngëtare s'ka lidhe me kënue, që atë të bëke në treg? Që to për theme po? Dhe me thonë, cila këngëtare është që nuk din me kënu, po që i ka dhes për fat? I ka dhes për fat. Pa, i ka dhes, qashtu i ka dhes, po që me kënu s'den. Okej, ai që po folim për situatën aktuale që të ndodhë. Big Brother është që kjo me Ferrari? Kusha me Ferrari, Big Brother, pse ka Kongën e ka me Ferrari. Me nëva që ka Ferrari, ta të me hija Big Brother, me Ferrari. Ka emrin kjo me Ferrari? Benita. O, Benit, vallohi që farse këqiri Ani dhe i ka dhe, se non stop po përmenët Ferrari, Bugatti, Ferrari, që është, se s'pja di edhe. Po. Po, a? Zotëruna, po dhe je këtë Po, s'la sa afe i ka dhez, Bravat kuft, po s'den me kënu. S'den me kënu. Je vëlla këtë s'la sa pa Benita, kur dhez. të ngojsh, me na falë, po. Jo, mos më na fol, se s'den me kënu e, përse më na fol. Ka e të i thona frimuqishit e Linda Hakesa? Ves, nëse qka jo këngëtare, qka tjetër, kishe pas qepni. Këto dyart po e di të më thonë që i kanë bizneset. Ani kena potencial, hala, për profesionet të reja. Okej, për pra, dhe juve, dhe për trijave. Lapje din që unë jam edhe moderator, kështu që moderimin me vazhdu, po mu ka pëlqy gjithë interior dizajni. Është një dëshire jemja që më pëlqen. E kom pas, ha? Po, me hikë, që të ka u që tu, qëto në gjyra, që shtë. Ka u që ta që të derat. Se që ti shkan? Se veç ashtu që shkam, po. E më pëlqeni njeki këto trende, ti veç për shefi këshyri, dyshysh trunin që të sotë dhe. Më kish pëlqy mi punu edhe mi pas një biznes të amin t'il. Shkend? Se ti më kish thëmë punishte. Nashta, se di më kish pëlqy shumë, nashta pjesa inxhiniere, e ndërtimit më kish pëlqy shumë. Sepse, gjatë gjithë kohës. Po, fekt, qaja më kish pëlqy shumë. Kështë rëtu ura në ditë. Urave, a di non-stop je jashtë. 15 ditës të jeste për përshkëtëse orëzu, bani, kështë e po një shkejnë. A di dhe me thonë, kish pëlqy, qaja pjesa me inxhinieri shumë. Johan? Shumë ka më në zi që për pare. Psikologjia më pëlqen shumë. Që se ke kri. Po keti që të kom pacientat mi. Po që ta problemi që s'përshka kërkosh të psikologat. Na drejt nërë psikiatri, po. Ja na rujna vete, kër shkojna, shkojna all inclusive drejt atje të Feridagoni. A vdina në shkojna të psikologu. Psikologjia më pëlqen shumë. Bravo. Menoj që psikologjia. Edhe ki facin për psikologe. Se e ki ftyrën e besushme. Apo? Po. Kryoj pak besim, a? Krijem besim. A vdin. A ti lab nëse si shekon moderator, cili shkon profesioni, jo... Toksik. Toksik edhe haj. Edhe haj. Kështë e bo dishka tjetër përveç televizionit? Une për pas televizionit që e djeni për të mi që e kom pjesën e kostumeve të teshave të moshkëve, që e dizajni dhe më thonë, si dizajnin e kom darë gjithmonë, edhe më ka pëlqy gjithmonë, po e vazhdoj. Prap me artë, a të kishku menja diçka jashtë artit? Jashtë artit po kom provu shumë qëka jo, në gjatë jetës dhe më thonë, nuk është që s'kom provu, kom qenë valtar, kom qenë, më pasaj kom punu kamarjer, kom punu shankes, kom punu dhe më thonë, edhe kom po transport, në atë kohë dhe më thonë, shumë për para luftës dhe më thonë, kom po transportën e shporetave, druve, sendeve dhe më thonë, pini fshatën. Rete të ndryshme, po që kanë profesione, po, jam sprovu një. Dhe me thonë s'ka me të peng kur zhë. Jo, dhe me thonë, unë po e të regoj edhe për herën e parë se shumë interesant edhe si fëmi, dhe me thonë, gjyshim që të kemë edhe në bazar. Hajde me dalë me shrit kese, me dalë me bujtë qka, dhe me thonë që mu marë. Që ajo është rezultati sot. Fiks. Shumë i gjithë shumë një. Po, për para post. Keset edhe, sidomos në këtë pjesën e pejes, këtona janë shrit thas të specave dhe kompirave. Kështë që e maj mend shumë mirë, dhe me thonë atë pak dhe me thonë. Zotruna, s'ka zotruna, kështë që gjithë shkapin kom punu dhe së Gjarra s'ka shku menja, kështë mujtë. Gjara jo, s'kom provu kur. Se je këtë preseza. As du thuj me burë. Idiot. Idiote. Idiote, burë. Jehën, këthëv që të së hëllë, u dha morë, rruga e mirë, e shëndetet fola shpikrej. Shkende, kalofshimire, shëndetet limëtëri e të fola këtë venonëse. E se nonëse, Bobski.
Ves, natën e mirë sot. e kalofshi mirë. E shime. M'vje mirë si u Fala taku. nënës edhe babës. Falemderit shumë. Ditë sheqer. Fala pas. Hajt falemderit Hajt, që shumë. me ndosh, Bërë na ha? përhani pjallë. Hadhët, ja? Ditën e mirë. Aspettina? Jo, natën e mirë, A mu faleminderit. po marro sa? Shtu ko ka puna pas ka orë. Jo, shko di... Ja me po dal ka erdha? Jo, nuset. Ka erdha po dal. Nuset shkri. Shko nuset shkri e A unë ky po fem, vjen. dikush a ka di fem? Që atje, Ha? që mere. Okej, gjingla, shkoj me gjinglën. E tash i kam përball dy shoqet e mia më të mirat për me ditë a më njohin qashmir apo a kamufloj qashmirën vetën para këtyne që s'besoj. Po shkoj me pyetjen e parë. Ushqim jam i preferu? Pastat. Edhe risotto. Kuzhina italiane. Vero, Kuzhina italiane. radio apo muzika? Muzika. Muzika. Sërishtu, jam shumë krenare për ju. Am pëlqen me bo tekste ma shumë a me folën në telefon? Tekste. Tekste. Cila ngjyrë më pëlqen ma shumë edhe veshi ma shumë? Zezën atë bardhën? Zezën. Po shik. Kërë jam i preferu? Vum, Mercedesi. I zi. Mercedesi, I zi, laj. Mercedes. Kënga ma mire jamja, që është edhe preferume jamja. Një e vlezrit në zi u kunën. Unë e moj men. Qysh? Jo, e vesës. jam. Po dhe, po një e vlezrit në zi u që nga i kape den. Jo, vesa që e kënon vetën. Sa poshtër. Shumë është e poshtër. Ka të Ja, e jem, ja, po që edhe mu më pëlqen prej kretë këngëve të mija. Anja po gëzosh. Soja, po. Soja po gëzosh, se dhe Ja, që qëllu- ka nga jone preferuar e jotja, pra. A du detin a malin ma shumë? Detin. Je. Unë e detin e disen. Tash të malo. Unë më nëjshë të dyja ti dame. Okej. Po njonën pak ma shumë. Detin. E vërtet detin. Së është si peshk. Karjerën apo martesën? Karjerën. Karjerën se më kun të ishe martu dita. Karjerën. Pytja, po. Që tash, asë një gabim. A ditë për shumë? Hajde, Edhe uli shafe. Vajt me vajt. Për shafe dhe uli shafe. Është mes. Qëtja po mali, bora. Po. Edhe më randër mend të më thonë bora. Po. Që dyja bora. Më ka vesha e konë këtë, du më thonë ka shku këtë. E jullëtemaj. Të kohë në fremen? Që dy javë bora pasara, as një lajmi mirë gati s'kar, vetëm ai lajmi zi, që dy javë u martove ti. Edhe kjo këngë më ka dhez të lobi në mision, në detin, në lëshen kërë. Deti, ta është ti kamet dhe za pet të pet bora. shto. Po se bora për jashtë. Taksirat jullëtema ja për paf, ja ngritë. Unë përshëndes. pata knatësi shumë të veçantë që ju pata pjesë të emisionin Një Kafëm Labin sonte, ndoshta edhe për juve trijave ka qenë një përjetim pak sa më ndryshë se herave tjera. Jo, ma, unë për vete e kom shiu, jem knaq, edhe i përshëndesim edhe stafin, kamermanat, mrekullueshëm, që kena bashkë Respektën. Gjithë shka ka qenë perfekte, shumë. Faleminderit prej teje, që gjithmonë din me dhonë dashni edhe din me prej ku s'munët me prej kërkush. Dhe me thonë lind, Faleminderit. nuk Përjetum pohesh. krejt ngjyrat e emocioneve pozitive, pak trishtim, po prapë kthym pozitivitet, muzikë, që të kur një mas miri, që veç të dimi bolap, edhe që shtu më thonë, në 25 vjetorin që i ki bo, te kur ki bo Big Brother se i kim ledh krejt artistat, s'ka dit me bo kërkush. Yes. Respekt për ty. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shkenda o knarë sonte. Unë i kam nështë 10 vjetë se si më ledh me krejt. E kështu që u knarë sonte shumë. Edhe midis kom prit me ardhen kur e kom di që vjen edhe Vesa edhe Jehuna. Që ke shumë okej për mua. Si në shpejt që ishin arija, dhe- Edhe jam një shumë e lirë, edhe kuptohet
kur ti më thave shkend, hajde bre, sa o vesa, o jehona. Po, ja besmush mi thonë jo. Së një thamë kur është këtina jo. S'ka shanca. Une po më vjen mirë dhe që pata dhe në tjetër po që shëndetin mas parti, pastaj që cila punën e juj, profesionin e juj, biznesin e juj, shkof që është mas veti. Faleminderit Lepsha. Dashni për ty. Dashni për ty. Isha për të mira përgëzime mi gjithmonë. Faleminderit. Jemi bashkë tek Muj Kap KV Dardania në Sanval Zvicës. Për ju thonë përshëndetje gjithë shikuesve të Radio Televizionit Pinsënie të emisionit Një Kafe me Labin. Një atmosferë shumë e bukur, atmosferë rehestuese gjatë 2 netëve, por sonte një përmbledhje të ta kemi edhe tek emisioni Një Kafe me Labin. Kolegë shumë, aktor, organizator, bashkëpunëtor të Muj Kap KV Dardania do t'jenë pjesë e kësaj mini studio të improvizumne, kur shtrem faleminderit, fillim faleminderit që kemi më qëndru së bashku sonte gjatë natës, por tani këto momente po e shohim pak një atmosferë të ekipeve, më njëre pas ekipeve, shkojmë edhe tek apero, apo kokteli i mikpritjes, e pastaj vim edhe me njerëz të cilët fakt janë pjesë e këtij organizimi, edhe që i ndajmë minutat dhe sekondat së bashku bashkë me ta, pikërisht në këtë studio të improvizume të Një Kafe me Labin në Sanghallen. Nuk është hera e parë që jemi bashkë të KV Dardania, se sidomos të kom parë dhe paraprakisht përpara kemi qenë bashkë dhe kemi pas edhe intervistat bashkë. Ja, natürlich. Das ist eine glückliche Wahl, das ist eine Fußballspiele und das ist Super RTL 2050 ProSieben. Shqiptar! Apo, më falë. Entschuldigung. A ditë që atë? Po që për ditë një më. Vishajt. Përgjithsi po më intereson pak, që po do këtë si vjetë organizimi? Si vjetë organizimi është halo ma i mirë, se sa para një 2 ose 3 vite, kërë kemi konë bashkë. Edhe atëherë u konë organizimi nivel, edhe u konë një organizim që me thonë drejtën një amon lakmi, edhe po na vjen shumë mirë që shqiptarët kanë arritë me bërë diçka në Zvicër. Si vjetë është halo organizim ma mirë, po halo ma shumë njerëz, edhe deri shtash është të shku gjithçka perfekt. Edhe u kënaqem shumë me shqiptarët këtu, edhe po na njohin, edhe po na përcjellin projektet. Me dërgu në Turqis kom pas mundësi, te KFC Dardania jemi bashkë. Bashkë për historë, a mos kom e konë e vetë mja, dije? Jo. Kur s'kishtë të të tjede mu? Po tremtej që ku kom e konë në si vjetë me emision verës, kime qenë edhe të bashkë me mu. Që dhe muzika, ova! Hajde, hop! Jemi bashkë KFC Dardania të Muj Kap, për ndryshe unë jam pjesë çdo vjetë, është hera parë e jotja. Ty vë do këtë përgjithësi organizimi i gjithçka. Shumë mirë për një me, është hera parë që është hera parë për mund që jam këtu. Edhe po nina dyqysh të më orë në Kosovë, rreth shqiptarëve, po kalej shumë mirë edhe dyqysh më njohin dashni tepër të madhe. Zakonisht këta bojnë pyetje shumë, kur ju takojnë. Cila ka qenë pyetja më e shpeshtë që të ka bërë? Pyetja më e shpeshtë ku von, a keni vrarë një personazh shpejtarin të shtëpia madhe, apo vazhdojnë serialit tash jemi pauzë dhe ka fundi shkurtë, çdo pyetje telefon më të mëdha. Janë lidhur me një personazh që kanë dashur me vrarë gjithçish edhe po pisin për të. A është ndjenje e mirë kjo kur takojnë, ta japin dorën, thonë bravo, ju lum. Që lab na për sa e dojmë, apo edhe kjo është ai feedback më i madh që na e morëm, kur na lëvdojnë, kur na dhojnë urata të mira, kjo është na mush në shpirt. Jemi bashkë me Donikën. Donik, çfarë ndjenje është me qenë
në një event tillë siç është kjo Muay Cup? Shumë interesant. Unë nuk jam hiç fanse e futbollit. Nështë si teenager e pak ashtë qyri më kanë fanse e Barcelonës, si krejt Kosova. Por nuk është që e përcjeli futbollin edhe me pa entuziazmin. Mas pari nuk e këm ditë shumë sa shumë bërtasin. Tepër po bërteshme, gjuje, bëne, dha. Jo vetëm lojtarët edhe trajnerat, po dhe tifaz. Tepër. Shumë ndjenje mirë mas pari me pa tepër shumë shqiptar me një vend. Tepër dashni ngjarje sikur këto më bojnë me kuptu sa të dashtën edhe sa për njëri tjetrin jena na si popull. Gash. Hajde Gash. Mirë se erdhe. Qeta. Është kënaqësi që jemi bashkë Gash më tepër tek Muay Cup KFC Dardania. Hera e parë është me një manifestim tillë, me një organizim tillë, ç'është më duket përgjithësi? Për mua është hera e parë edhe në Zvicër kështu me këshyr realisht në fol. Se më ka rënë me dalë tjera vena në Zvicër jo, për mua është hera e parë edhe po mendoj jam shumë i privilegjuar që kum rri në orë për herë të parë në Zvicër në kësi organizimin, kësi eventi. Po mendoj që është një event që ja vlen me pa krejt shqiptaria mbarë në për këtë vendet këne, sidomos në Kosovë me pa kësi eventi që mi mbledh shqiptar bashkë se më duke që kena fillu ka pak më largu për njëri tjetër. Kur jemi tek Zvicra, e provove çikoladat e Zvicrës se zakonisht. Jo, bre, valla. Si fëmi, çikoladat e Zvicrës. Jo, të kom provuar ato bira që ata e provova. E provova. Çokoladën jo. Çfarë do ka ideali bira? Pasha zotë, shurila. Që tu e në kom e shku në shpejt, tani që mujta me nëzoka pak. Edhe çikoladën e Zvicrës mos e haro, pa provuar se. Vallaj, pasha zotë pas në harru. Nuk po vjen mirë, nënën tjetër po vlerësohet, po vjen mirë që jemi së bashku edhe për tëmë. Si je në Zvicrën? Falmirë, nesër kam e të latë. Përgjithësi, po më intereson këtë ditë e shijum po më doket. E shijum me gjithë ta qytetarët, se cilët fakt janë pjesë e këtij manifestimi, këtij turniri. Pa dyshim që e shijum, po më vjen shumë mirë që si vjetë po më duket është kulmi, të paktën unë ashtu nëse e krahasoj me vitin e kaluar, po them. Kishte ma shumë bashkëdhetarë të cilët kanë ardhur këtu, kishte ma shumë atmosferë dhe ne e shijuam. Shiko, ne e shijojmë veç për faktin që vim në Zvicër, i takojmë bashkëdhetarët tonë, i takojmë ata të cilët prej vitesh na kanë ndjekur në ekran dhe nuk kanë patur mundësi të na shohin edhe drejt për drejt. Ndrojmë llafe, bëjmë muhabet me njëri tjetrin, çmallemi, bëjmë fotografi, bëjmë ka pak edhe biseda për politikë, sepse kanë qejf të pyesin gjithçka për politikën. Natyrisht ju intereson gjithçka edhe ne e shijojmë. Lejo që ta jap një vlerësim maksimal në prizmin tim për këtë organizim, sepse është një organizim që kërkon shumë punë dhe këta e bëjnë në mënyrën më të mirë. Edhe vjetë kam qenë i befasum me disiplinën dhe me gjithë shka që ka rjedhur në mënyrë perfekte, e si vjetë jam po ashtu i bindur se këta nuk e kanë të rastit ato, po e dinë dhe e bëjnë si Zvicran. Jemi bashkë me Artanin Artan, jemi bashkë tek Muay Cup KFC Dardania. Jemi tek turniri, e di që e ke shikuar me vëmendje që 2 ditë, domethënë edhe tash kur sa po flasim e di që me të ke atje, për shkak se je adhurues shumë i madh i futbollit, edhe në farë mënyre prodhon gjenerata të reja. Po, unë kam qenë vetë ish futbolist, edhe pse kam bo nashta gjona tjera, po kur për sportit së më largu, specifikisht prej futbollit, që që bora po më ngre me këshysh të herë pasere. Sunif. Qështë më do këtë përgjithsi? Mirë, organizimi është i mirë, tamam qysh e kanë planifiku organizatorë, dhe me thonë. E mirë a kësaj është se është bashkëdhetar, dhe me thonë, edhe është një farë atmosfere mirë, një farë energjie mirë. Robi, jemi bashkë dhe jemi bashkë të KFC Dardania në Sangall të Muay Cup, për ndryshe një atmosferë e papërshkruar po më duket. Absolut po. Tash e sa vite rresht më bën shumë përshtypje
që marrin pjesë shumë shqiptarë, jo veç prej Zvicre, vinë prej Kosove, prej shteteve të ndryshme të Evropës, Gjermani e tjerë e tjerë, edhe përveç futbollit, atmosferës që organizon Muj Cup KF Dardania, një farë super mundësi edhe me unë njoftu, me unë taku, edhe që më ka po përshtypje, edhe gazetarë, kolegë, medjeve të tjera që stakoni gjithmonë në Kosovë, ku po bashkohemi çdo janar. Është shumë interesant kjo, për shkak se takimi është i çdo secilit prej televizioneve e ka përbastues të vet, edhe dëgjosh në një mënyrë po takohemi, po shkëmbejmë, po flasim për ideja, për sende, për gjithçka e bukur kjo. Edhe as më tepër po e përkrajmë, po e mbështetim njëri tjetrin. Gjithmonë. Edhe po i takojmë gjithë ata shqiptarë që jetojnë jashtë Kosove, të cilët janë me emisionet tona pothuajse gjatë tërë vitit. Kënaqësi e mirë, e madhe, respekt. Jemi bashkë tek Muj Cup KF Dardania. Beratin, për ndryshe ka ma për vetës Berat, është kënaqësi që jemi bashkë të një kafe mlabin, as më tepër që jemi tek Muj Cup KF Dardania. Muj si zakonisht, dhe më thonë që këto 2 vite është edhe pjesë kryesore e është mbështetësi numër 1 i krejt këtij eventi. Përgjithësi, unë po të uroj, po të komplimentoj për gjithë shkapin, sepse mbi gjitha ja vlen me qenë pjesë e kësaj. Absolut, labi mirë si kjallë, si zakonisht, edhe si vitet e kalume edhe sot, po dhe në tarme na e presmi pjesëmarrjen tuaj, të uroj ty sukses edhe për emisionin tuaj që është shumë i qelluar dhe i pëlqyer nga gjithë diaspora, e mos flasmi nga gjithë shqiptaria. Shumë faleminderit. Unë ne si bështes i KF Dardanias kemi filluar qysh nga viti 2013 edhe atë e kemi pa një potencial të KF Dardania. Me kalimin e kohës, KF Dardania i ka bashku dhe si cilën herë po i bashkon shqiptarët së bashku ma ofër njëri tjetrit, si që pa edhe sot dikun fillova mi një dhe në 3.000 persona, e me natë nuk shkova se mushterë edhe zoni, e pa dhe qëfar atmosfere, qëfar energjie, qëfar emocioni këtë e kam bo dhe pjesë mas tonë edhe për këtë fejs mas shtori jam shumë i dhëmë. Është kënaqësi që jemi bashkë sonte dhe as më tepër, jemi minutat e fundit gjithë shkapit, përfundimit kësaj nate, këtëre 2 natëve, po e thomë unë vetë me plot kuptimin fjalë të mrekullueshme. Faleminderit për pjesë që për Kosovë, na viziton vit për vit. Është një kënaqësi shumë e madhe se të kenë aty pjesë e këtij turniri tradicional. Mu po vjen mirë që jemi zbashku vit për vit, por po e vrej që çdo vit domethënë është investuar më shumë, edhe po vrejhet domethënë tek gjithë këta njerëz që pak janë pjesë e këtij turniri, por edhe mbi gjitha ato ekipe, 64 ekipe mi mbledh nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë mi mbledh 64 ekipe, po faleminderit kësaj kryqësisë, kësaj klubit ton, si e angazhohemi pa mos, domthonë maksimale. Edhe plus tash ky turnir jonë ka marrë një emën bukur në treg, bukur të madh, si është klub domthonë turniri tradicional. Edhe nuk ka kallaj, se na vit për vit po mësohemi prej gabimeve, edhe çdo vit po mundohemi më përmirësu, për me bë më mirë. Edhe desh tash na kënaqur që shoka hec. Unë vrejta se këtë vit nuk ka vetëm shqiptar, po ka edhe nacionalitete të tjera me ekipet veta të cilët pak janë pjesë e turnirit. Nuk ka gjë më të bukur. Kjo s'ka se ma mirë, se mi bashkangjit gjitha komunitetin tonë shqiptar, po kanë ardhur ekipe prej ka Finlanda, Suedia, Hollanda, Gjermania, Çekia, prej Kosove, prej Kamosit na kanë ardhur, edhe na si klub edhe unë si president i klubit Dardanis Eduard Uroshi jam shumë i kënaqur, edhe na si klub jena shumë kënaqur se ky trendi jon ka dalë jashtë Zvicër, po edhe në Europë. Ti si përfaqësues i krejt grupit kështu, ta japim drejtën secili për me folë ti. Trego sa ka vështirë marrë deri këtu. Po dihet se kena ardhur prej Kosovës, domethënë e boni pak vështirë edhe rruga,
po marrë parasysh se organizimi dhe mikpritja ishte jashtëzakonshëm. Së pari duhem t'i falenderoj me Holt Koncept dhe Dori Farm edhe Momoren Takor, të cilit ishte një mbështetje e madhe për ne. Personalisht dua t'i falenderoj udhëheqësit e tyre, Stefan Memaj dhe drejtori Amitogën, të cilët na mbështetën në këtë turne. Ishte një turne pothuajse jashtëzakonshëm, me ekipe të jashtëzakonshme, por ne ishim të përqendruar në lojën tonë dhe besoj që në fund të arritëm me meritë shpallën kampionat. Çfarë ndjenjë është me pas krijt sallën me Juve? Të drejtën sonte ishte një emocion i veçantë, se rrallë herë na ndodh që gjithë salla me kone tu na përka neve ju ekipin tjetër. Andaj shkon një falënderim i jashtëzakonshëm për diasporën tonë të mrekullueshme që kemi dhe shpresojmë që edhe ata janë kënaqur me lojën që kena shpallë këtu. Kur jemi edhe po flasim bashkë edhe jemi tek emisioni, tek Kafe Mlabin, jënar për Kosovës, po më tregon për cilit vend Kosovës? Po ne jemi thuajse mix, jemi nga Gjilani, disa Deçani, Istogu, Gjakova, Peja, do të thonë jemi kombinimi gjithë Kosovës. Sponsorët i kemi Suarekës, që mos të harroni për mend. Mushtistit. Mushtistit. Edhe jam javë të ajashëm, që dyshe edhe ti. Ej, mu po vjen mirë që edhe lojtarin më të mirë e keni për Juve. Po. Lojtari më i mirë është i ekipës tonë, besoj që e meritoj edhe po lojtarin pak e kemi të marrshëm, i ka pak fobi media. Kështu që për momentin është jashtë media. Me ku lojtari më i mirë me s'me dash me fol që gjuna është. Diçka për Mitrovicën. Okej, tash po du veç për të fund kështu. Qështë do organizimi, komplet, po më interesë se na atje, masi krejt jeni për Kosovës, na atje e vuj me pas një salë që se ne. E vuj me pas një vend që shtu me mendi që, mos mendi ftoftin, për ma gjembull, ku edhe temperaturat janë këgjat klarta janë. Po kushtet e na janë pothuajse pak më dobta se këto, sidomos në sezonën e dimrit, edhe ato ta mundsojnë mos më kon turneja ka shumë njerëz që vinë me për shkak se është ftofna për sallën, shumica në shkolla në Kosovë. Këto kushtet siç e pas edhe ajo ishin të jashtëzakonshëm, organizimi ishte mjaft i mirë, organizatorët ishin perfekt, edhe ata i falenderojmë shumë organizatorët se ne pothuajse jemi ardhe ekipa fundit që jemi regjistruar këtë turne dhe doli që të jemi ekipa fitimtare. Prandaj edhe organizatorën e falenderojmë se na ka bërë një vend këtu edhe shpresojmë që nuk kemi zgjenjur as ata. Ndërsa presim me organizime tjera tilla që veç të dinë shqiptarë të bojnë diasporë. Kur jemi bashkë këtu, unë për fund, pyetëm gjithë atyre që në pak të Kosovës dojnë 2027 me qenë pjesë e KF Dardanis, po pik dyshimi që po është brejni dhe më thonë që janë edhe këta komplet për Kosovës që kanë ardhë, e kemi lirin e lëvizjes, nuk kemi nevoj mo për viza, se për para është dashme nga që vizat për marrë me lujt, e kështu që nuk kemi nevoj. Dëzohen regull veç e janë i duni, shijane. Po, shijane. Faleminderit shumë respekt, isha edhe ishë për të mira. Faleminderit. Faleminderit edhe njerë pa fund gjithë ekipit realizues. Faleminderit Kushtrim, faleminderit Fatas, faleminderit Berat, faleminderit Hajdarit, faleminderit Halimit, faleminderit shumë Fisit, Lumit, Taulantit, mos me haru, edhe ata cilët fakt janë regjinë pult atje, cilët kanë qenë gjithmonë dhe janë bashkë me Labin. Unë u thamë faleminderit, jam falenderusë me fatë sepse udhëtoj bashkë me Prishtina tiketin, faleminderit që është pjesë e emisionit Një Kafe Mlabin, është pjesë e imja, aromën e kafes që pavini ma jep gjithmonë në studion e emisionit Një Kafe Mlabin, ma jep edhe këtu. Një falenderim shumë të madhë për Arja Petrol, e cila në fakt është pjesë e rrugtimit tem, është pjesë e emisionit Një Kafe Mlabin. Luna Resort, ku jemi në Bogë të e realizu emisionin Një Kafe Mlabin, faleminderit për mikpritjen për gjithë shka, por duke më sëruar edhe ata të tjere të cilët janë shumë që reklamojnë produktet dhe biznesit të radio televizionin istene. Jam falenderus me fatë si dëmës juve që ju kam të regull shikus të mitë Një Kafe Mlabin, tash e 25 vjetë, cilët na shikoni edhe në istenish, por edhe në kanalin tonë në zyrtar në YouTube. Shumë qka për e kësaj nate, shkëputën vinë edhe tek TikToku i Një Kafe Mlabin, por edhe tek Instagrami Një Kafe Mlabin edhe e jimi personal. Po besa,
edhe tek Instagramet, e TikToket, e rrjetet sociale, se cilit për musafirve, cilit i kam pjesë të emisionit Një Kafe Mlabi. Ju du pa fund, shihemi javën tjetër.